Më vjen keq që në këtë diskutim për reformën zgjedhore të zhvilluar për më shumë se 2 vite më radhë, më së paku i është kushtuar rëndësi pjesëmarrjes së qytetarëve të Kosovës jashtë vendit në procesin zgjedhor dhe përfaqësimin e tyre në parlamentin e Kosovës. Kur flasim për Morgatën, nuk përflasim për arbresht Italisë, as për shqiptarët e Turqisë, siç i trajton ata qeveria aktuale e Kosovës, por përflasim për qytetarët Kosovës të dëbuar me dhunë politike apo ekonomike, përflasim për qytetarët të vendit tonë me dokumentet të identitetit me pasaportat Kosovës. Qytetarët jashtë vendit janë faktor i rëndësishëm ekonomik për vendin tonë. Asnjë sigurim shoqëror i shtetit Kosovës nuk kontribën më shumë se sa mërgata shqiptare për ruajtjen e paqes sociale në vend. Dhe në të njëjtën kohë, asnjë shtresë e shoqërisë së Kosovës nuk është lënë kaq shumë anash dhe nuk është trajtuar me kaq shumë ironi dhe shpotitje se sa mërgata e Kosovës. Të rezervosh 20 vende në parlamentin e Kosovës për 5% të popullsisë dhe të mos mundësosh për 30-40% qytetarëve jashtë vendit të kenë një përfaqësim politik në parlament, nuk është vetëm miopi politike, ignorancë, bukë përmbysje, por edhe shkelje themelore e të drejtave të njeriut. Ne kërkojmë të thjeshtohen procedurat e pjesëmarrjes në votim për siguruar mundësin për një pjesëmarrje sa më të gjerë edhe të mërgjimtarëve shqiptarë. Kërkojmë që mërgjimtarët shqiptarë të marrin pjesë në proceset politike në Kosovë, sepse ata përbëjnë 30-40% të popullsisë që jeton jashtë vendit tonë. Pra, është shkelje demokratike që të përjashtosh 30% qytetarëve nga procesi i vendimmarrjes.